Redona, na tregoj gjën që ti çmendurin më të madhe që ke bërë nga këto. Kështu, the që dua të bëj parashutizëm, por çfarë ke bërë? Ndonjë gjë që të duket kështu, që do të na e tregosh, që thua shikoni Redona është kjo. Kvedion, kam bërë shumë gjëra njëtë, do më thënë, i kam bërë, po a janë ajë shumë që tani... Mirë, na të rego atëre pushimet më të bukura. Pushimet më të bukura. Po thi se gjithë pushimet që kam bërë, i kam shiuar maksimum edhe gjithë bukura janë, por... Që janë më të veçanta, që të kanë gjelë mëndje për diçka? Praga, në Kroaci, staj... elemente tjera, po këto dyja më shumë. Gjese? Tani po më kujtohen ne familjarisht, do me thënë me familjen time dhe me dajat, për shembull hallat, bëhemi një grup prej 30 vetesh dhe çdo verë bëjmë një tip udhëtimi 3 ditor, shkojmë në Alpe, ku nuk kemi as internet, vetëm luajmë dhe mbajmë mend para 2 vitesh, në rast se nuk gabohet, kemi shkuar në Rogov, të këta shtëpia të vogla, kështë drurit, sa vila të vogla, ishim vetëm ne, ishim rrëth 30 veta, me zjarë aty në dark, luanim, hani, nuk ishe internet dhe vetëm do një, për shembu, rrinim gjithë ditë, shkonim të nesëm, vetëm dilnim diku me afer në qytet, që të kishte valë. Një gjysë mora dhe pas taj prapoj, dhe është një eksperiencë shumë e bukur, dhe ishe shumë se shkput e shpak nga kjo jeta përdiqme dhe heqat stresin. Sa të lidhura jeni me teknologjin? Jemi goxha, besoj se jo vetëm ne, çdo personi, çdo i ri, po jo vetëm fakt, të rinj. Sa të shamë thënë, jo vetëm të rinj. Jo vetëm të rinj, se jetojmë në epokën e teknologjisë, jam, dhe doja të mos isha ka shumë, se ndonjëherë na humbet kohë kot, e gjej veten që ka shkuar ora 2 pse nuk i thjej të gjithë, sepse jam duke par budalliqe kot në për internet. Redona, qa marrëdhënie ke ti me teknologjinë? Po thi se unë me teknologjinë kam... Më thëmë, unë punoj me kompjuter, me telefon, kështu që janë të rëndësishme për mua. Po nuk jam nga ato që janë dependent nga kjo gjë. Më thëmë, Arrin të menaxhosh shkëputesh? Po, shkëputem, po. Qa kërkon më shumë Redona në Instagram, në Facebook, sërë që saj? Atëre, në Instagram shikoj stories, shikoj masajët, vej story të mija, shikoj pak të home. Shikoj shprerje pozitive, gjërat e tila, ose këshu ispirim për veshjet, si që bëjmë në gra. Pastaj, jo, së të e them. Jo, këto na e trego. Jo, lije. Jo, hiq. Kuzjoham një foto sa i mirit. I bëjmë stalking sa i mirit, pastaj. Jo, nuk i bëj stalking, po... Po, këte është pëthise normale, nga që më ndoj, shikoj fotot ati. Edhe thua këshu, qova edhe sot me saj mirë. Tani, ti e di që nuk shprem, kolaj, tani nuk e di.